Tema javës, sjell një çështje e cila ka qenë shumë e diskutuar kohëve të fundit. Nuk dua të zbuloj asgjë, dua ta ruaj ekskluzivitetin me pa me juve. Dy mike dhe rivale. Miqësia bashkon njerëzit e denjë, ajo konsiderohet të shenjtë për aq kohë sa jemi besnik në këtë raport. Thuhet se një mik i vërtet një melodi në zemrës suaj e mund ta këndoj kur ju i harroni fjalët. Ani pse vështirë, por në estrad janë disa emra që i kanë rezistuar xhelozisë, inatit dhe konkurrencës. E kanë vazhduar miqësinë pa u penguar nga karriera bujshme e dikujt. Kjo ka edhe anën tjetër të medaljes e që është krisja raportit shoqëror. Në zoom në temën e javës do t'i diskutoj miqësitë e prishura shkaku i xhelozisë. E nisi me Tajnën dhe Dafinën, të cilat në vitin 2019 sollën hitin e pa diskutueshëm Bye Bye, i cili u klikua hiç më pak se mbi 73 milion herë. Vajzat ishin shnoshe mirë me njëra tjetrën, ndërsa repartistja filloi me selën duke injoruar pjesën e tekstit të Dafit, e madje u tregua e guximshme duke ia përplasur në fytyrë se kërkush më veç Tajna Dorontina, duke larguar kështu emrin e Dafinës. Duar krysh nuk qëndroi as Dafi, e cila shumë shpejt zhduki pjesën e Tajnës, bile bile edhe komentoi më mirë në njërën nga postimet e saj. Dafina nuk e ka problem që hapta së tregoj nëse ka probleme me dikë. Jo vetëm me Tajnën, Dafina pati kris edhe në miqësinë me Tunën, por kjo e fundit u tregua zonja e nuk mbajti dashmëri. Këngëtarët seksi u bashkuan për Vibe në vitin 2010, por i njëti Vibe fatkesish nuk i bashkoj edhe në realitet, ama tani kur përplasim dysha ka një miqësi të mirë, ndoshta jo si që kishin dikur. E një miqësi e ngushtë që përfundoi keq ishte Dafina Dautit dhe Arbnora Demaj. Vajzat thue se kishin qenë mike të mira, derisa xhelozia hyri në mes, e që nga viti 2016, ato i than qao marrëdhënies së tyre shoqërore. Madje këngëtarja Dauti këtë fund e pati për një metë të tillë, e që sot asaj dite nuk ka kthem. Arbnora nuk i dha fund shoqërisë vetëm me Dafina Dautin, por edhe me Shkenda Dubova, kjo e fundit në një intervistë për në Zoom Holli pa kunja për miqësitë e vërteta. Nuk piceki qëfar klipe, unë jam shumë klipo në vetë sponsor, jam shumë kolegeve. Kështu që mune mi hullum të edhe mi pa. As Arbnora nuk e lalet, ajo ku paskoj kishtë të tënë që femrat e estrojdës e kanë gjeluzuar për suksesin arritur në botën e kinematografisë turke. Dy këngëtare që nuk flasin janë edhe Adelina Thaçi me Johana Sopin, e kjo e fundit nuk mban raporte as me Teuta Selimin që dikur e pa ati kunat. Pra këngëtarja Sopi ishte në lidhe me vëllahun e Selimit. Shyrete Beluli dhe Shkurte Feza vazhdojnë akoma të mbajnë mëri për shkak të keqkuptimeve të momentet. E fundit, por jo nga rëndësia, është miqësia përbetuar Adelinës dhe Eleonorës, e cila filloi qysh në vitin 2003, po vazhdon edhe sot asaj dite. Gjithçka filloi me një problem mes Leonorës dhe Monës, mamës së ndjerë të Adelinës, ku ato janë përleshur në një garderobë të xhirimeve të fundvitit. Kjo përleshje u bë më fort mediatikisht përgjatë këtyre viteve dhe asnjëra e tjetra nuk dole në një sqarim publik në lidhje me këtë problem. Derisa Leonora është në pritje të princit me kalit të bardh, Adelina është në Neolikse dhe martuar me Valen. Këto ishin vetëm disa nga emrat e njohur të ekranit që nuk flasin, e mos i harrojmë ish-kunatat, Norën me Tunën, Rina me Tajnën, Baby G me Ferën, Mimoza Shkodra me Seldin, Elvara me Florin, Samantha me Big Bastën e shumë të tjerë.